Në kohë krize njerëzit kërkojnë që të ruajnë vlerën e parave dhe kursimeve të tyre, por ka edhe nga ata që i shtojnë fitimet. Në botë sa herë që ka situata që krijojnë pasiguri, investitorët zgjedhin arin si një alternativë investimi të besueshme. Kjo është arsyeja që çmimi i arit ka arritur këtë ditë nivelet rekord të 1975 dollar për onz, por a investohet njësoj në Shqipëri? Shumica e investitorëve shqiptar apo themi qytetarë shqiptar arin shikojnë si komoditet për sa i përket pordërimit të tij, jo si vlerë, po themi ruajtja për vlerë, po themi investimi, kështu që në këtë kuptim mund të jenë shumë pak individ të cilët e kanë zgjedhur si alternativë. Përgjithsesi jam i sigurt që ka prej disa investitorë të cilët janë po themi profesionistë, të cilët e shikojnë me shumë interes pikërisht investimin në ar në këtë kohë. Edhe në Shqipëri ka mekanizma se si njerëzit mund të drejtohen këtij lloji investimi. Ka disa banka të nivelit dytë që ofrojnë shitblerjen e arit, gjithashtu edhe banka qendrore e ofron në disa forma me anë të monedhave numizmatike, pra që nuk kanë vetëm vlerën e arit e florit, por kanë edhe vlera numizmatike, të cilat me vitet tentojnë gjithmonë që të rriten. Në Shqipëri alternativat që preferohen më shumë për të investuar janë në hapje në një biznesi, në pasuritë e patundshme, depozitimin në bankë të kursimeve, investimin në letrat me vlerë të qeverisë dhe fondet e investimit, secila prej tyre ka risk të ndryshëm dhe rrjedhimisht edhe nivel të ndryshëm fitimi.